Krim tronditës në familje, vëllai vret vëllanë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Greqi, një krim në familje ndodhi pas ditën e së hënës në granicat të Evritanis, kur një burr qelloi dhe vrau vëllanë e ti. Si pas informacioneve, dy vëllezërit kanë qenë në kafenen e lagjes herët pas dite. Në një moment, ata u larguan për të shkuar në shtëpinë e nënës së tyre për darkë. Në shtëpi, për një arsye ende të panjohur, ata debatuan. Autori I vrasjes, me profesion ndërtues, ka dalë nga shtëpia, ka nxjerr pushkën dhe ka qelluar kalin e vëllait të tij. Kur doli nga shtëpia për të parë se çfarë kishte ndodhur, vëllai I tij I drejtoi pushkën dhe e qelloi në gjoks, duke e vrarë. Në vend ngjarje kanë shkuar një ambulancë dhe efektiv të policisë për të hetuar rastin, ndërsa autori sipas erës është arrestuar.